iniciativë, po mundohen pak a shumë të rehabilitojnë objekte që janë vërshuar. Si është situata në teren? O, thash edhe ma herë që do tri vitet e fundit po kemi mjaft vërshime, sidomos në këtu zonë dhe në këtu lagje. Vitin e kaluar kemi formu një komision që është komision mandator, ka mandat 4 vjeçar, i cili vazhdimisht me vërshimet dhe me domet tjera natyrore që vinë, del dhe e bën më një herë vlerësimin e domëve. Në rastin konkret, sot komisioni i ka shpërndarë njoftimet në gjitha lagjet dhe është hapë një spërtel enkas në komunën e Pesë, në administrat, që të pranoj kërkesat dhe ankesat të qytetarëve për vlerësim të domëve. Kështu që na prej ditës e nesërme, sot veç kanë ardhë rrëth gjadat kërkesa, si shmë raportun prej drejtorisë administratës, dhe na prej ditës e nesërme do të dalim në teren dhe do të mbast kërkesa që kanë ardhë, dhe inkurajoj edhe për mes kësa intervjisë dhe gjitha ta qytetarë që kanë dome materiale në këtë lagje ku jetojnë, po janë edhe dy lagje të tjera, edhe qendra qytetit e ka një pjesë që ka pas dome edhe në lagjen Haxhi Zeka, të paraqiten pranë sporteleve të administratës me një kërkesë të thjeshtë, mjafton të jap adresën edhe numrin e telefonit. Janë dy komisione që do të jenë vazhdimisht në teren, ta bëjnë vlerësimin, proces verbalin, fotografi, dëshmit dhe të qyëm që ka mundë me bojnë me ndalë në dim sa ma shpejt që të kthejet normaliteti. Dhe këthejmë edhe aspekteve e financiare, sepse sigurisht kjo ka edhe një kostë në kryetar.